Ne men të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, kryetari i grupit zoti Tahiri. Faleminderit kryesues, nën kryetar profesor Hoxhaj, nderuar deputet prezent qytetar të Republikës së Kosovës. Sot jemi mbledhur në kuvend si deputet në nënshkruës të kërkesës për një debat të jashtëzakonshëm, në një seancë të jashtëzakonshëm, me vetmin qëllim që ta zbardhim një skandal dhe super skandal i cili është i shumti në këto vite, e që është me interes të publikut dhe qytetarve dhe zbatimit ligjit që të diskutohen disa çështje që janë kruciale në këtë temë. E para, cila është metoda e vendimarrjes në këtë qeveri? Cili është ndikimi i strukturave jo formale, parapolitike, në të gjithë vendimarrjen me paratë publike? Cili është ndikimi i politbyros të lëvizjes vetëvendosje në shpërndarjen e buxhetit Kosovës dhe të zbardhet dhe të shpërftyrohet një herë për gjithmonë niveli më i lartë korruptiv në historinë e Kosovës që ka ndodhur? A kuptoni që struktura jo formale, të cilat nuk kanë asnjë rol në qeveritë Kosovës, nuk kanë funksione publike, sot vendosin për parat e taksa paguzve të Kosovës? A kuptoni se përmes një pazari, negocimi, mundohet që paraja publike dhe korrupsioni të instalohet si emir publike? A kuptoni që të gjitha veprimet e një pasnjëshme që ne i kem diskutu këtu e që po diskutohen në diskursin publik, janë duke shpërfaq dy konkluzionet të cilat se cili qytetar duhet këtë parasysh? Kjo qeveri ka ardhë në pushtet me mashtrim para 4 vite, ka jop platform politike vetëm për me marë besimin e atë besim mos me këthy në të mirë publiket shtetit, po me këthy në të mirë partijake të njerëzve që s'kanë funksione, sikur që është koordinatorja e lëvizjes vetëvendosje. A kuptoni se ka një akt akuz e cila e thotë bardh edhe zi e zbardh negocimin për një temë e cila do dashë të ishte temë transparence e diskutimin qeveri, jo e negocimit në zyre e në kafe. A kuptoni se Kosova ka ardhë në një stad ku diskutojnë struktura jo formale edhe kur duhet më nalë rryma e kur duhet më lëshu rryma? Ka logikë që një funksion partijak me pas ndikim, me i dhonë udhëzime programore politike në kuvendin e Kosovës, po është e papranueshme që para politika me pas në kontrol se cilin minister të kësaj qeverie dhe se cilin ndërmarje publike? Po nola vetëm pak të dje. Qka shpërfaq dje? Dje është shpërfaq lidhja që definohet edhe me teorinë e palës kryesore në librat e menaxhimit publik, ku pala kryesore, shefi, është një person që e ka emru kryeministri i Kosovës me e menaxhu krejt jetën e brendshme. Pra komunikon me drejtorin e Kekut për kur me nale me lëshu rrugën dhe për transakcione që lidhen me një shtet tjetër, dhe ofendon një ish kryeministër me një gjuhë të rrugëve. Këta akademikët
po shpërfaqen se çfarë diskursi dhe çfarë gjuhë të rrugëve e kanë. Është tepër me rëndësi që sot këtu poshtë të diskutojmë për llogaritjen e borxheve të kompanive të ambashalluesve të ujit dhe të diskutohet sakt dhe të dihet se cila ka qenë mënyra dhe baza e shlyerjeve të borxhit. Duhet të jetë tepër e sakt dhe nuk duhet të jetë asnjë paqartësi se mbi çfarë baze është vendosur që për kompani të caktuara fillimisht është konstatuar borxhi i glumburuar dhe pastaj të njëjtat kanë pranuar vendime me vlera financiare. Po flasim për vlera milionëshe. Ne jemi qytetarë nderuar të Kosovës në dy muajt e fundit këtij kuvendi. Edhe fëmija ndjep e din se kur ik dikush, ik për shkak se është në faj, kjo qeveri dhe kjo mazhëronc janë në faj se s'kanë qysh e mbrojnë në asnjë rrethon dhe në asnjë mundësi një skandal korruptiv që shihet që është bardhëze. Nuk kanë mundësi me mbrojt një marrë që i ka kaplu Kosovën me rastin e ushqimit që diskutuam ditë më parë. Dhe nuk kanë mundësi me mshef bashkëpunimin sekret, konfidencial, për cilin një nkon me mburi se s'kan koalicion me partin lista sërbska, e në fakt vendimarja ka ndodhë mu mendimin e tyre. Nuk mujnë me dalën bal, me u balafashu se s'kan argumente, ku nuk i argument mbi një veprim politik, mbi një veprim qeveritar, mbi një proces të leqëbërjes, ik. Kjo qeveri do të ik me non shkurt, do të ik një herë për gjithmonë, për shkak se e ka tradhtu besimin qytetar të njerëzve që kanë besu në thel që ndryshimi do të sjellë zhvillim, që ndryshimi do të sjellë shërbime më të mira, arsim ma kualitativ, shëndetësi ma gjithë përfshirëse, paga ma të larta, pensione ma të mdha, banesa për çiftet e reja, paga minimale ma të lartë, mbështetje për personat me aftësitë kufizuara, mbështetje për strukturat e ushtrisë shqiptare të Kosovës dhe mbi gjitha sovranitet ma shumë. Këta e qëtën sovranitetin në fund pusit me veprimet e tyre, na shkaktun, na qëtën në probleme me krejt botën, e vendosën Kosovën në sankcione dhe në kohën kër është sulmu Kosova me 24 shtator, nuk bërën asni veprim me dekodu politiken armisore Sërbis, po mërën me ne, me opozitën të cilët po dojnë balafaqim. Turpi do t'i mbulëj, për derisa e vërteta do triumfoj, e non shkurti do tjetë dita e gjykimit tyre. Ju falem derit.